Në objektin e gjykatës themelore në veri të Mitrovicës, edhe sot ka vazhduar procesi gjyqësor për krime lufte ndaj të ashtu quajtur grupi Drenica. Në seancën e sot me përmes videolinku, dëshminë e tij e ka ofruar dëshmitari i koduar me shkronjën B, dhe ai ka treguar për gushtin e vitit 98, se si është marrë nga dy ushtarë të UQK-s dhe është dërguar në fshatin Likoft. Seanca e sot me grupi Drenica ka pasur dy ndërprerje, njërën për shkak se dëshmitari ka pasur probleme të dëgjuar dhe është dashur që përkthyesi të përkthej nga vendi ku ai ka dëshmuar, dhe ndërprerja e dytë ka ardhur për shkaqe shëndetësore të Sabit Gecit, i cili është dashur të vizitohet në spitalin e Jugut të Mitrovicës. Seanca e radhës kundër grupit Drenica pritet të mbahet nga fundi i tetorit.